Dhe më te, Gjykata e Posaçme ka rrëzuar kërkesën e Sali Berishës për të marrë pjesë në seancat në kuvent. Avokatët e zotit Berisha ankimuan në GJKO vendimin e SPAK, që i refuzoi kërkesën ish kryeministrit që të marrë pjesë në seancat e kuventit. Kujtojmë se ai ka kërkuar që të marrë pjesë në seancat e kuventit megjithëse ndodhet në arrest shtëpie. Ndjekim fjalën e avokatit Gjan Gjokutaj. Herë porosia e Edi Ramës për të penguar Berishën në kuvent. U realizuan nëpërmjet vendimit sotëm të gjykatës, e cila rrëzoi kërkesën tonë që të jepe leja që zoti Berisha shkonte në kuvend. Ky është një puç kushtetues për herë të dytë e kësaj gjykate, shkelur kushtetuta dhe gjithë ligjet procedurale, as më shumë dhe as më pak gjykata dhe SPAK-u si aleat dhe partner në këtë proces, kanë konceptin që zoti Berisha është një punë marrës, dhe si i tillë nuk mund të lejohet të shkojë në punë. Ndërkohë që kërkesa jonë ka një objekt krejt tjetër, zoti Berisha është deputeti i kuvendit, është i zgjedhur, dhe pjesëmarrja në seanca e ka detyrë funksionale, detyrë të cilën nuk ka një vendim gjyqësor, apo vendim të kuvendit, që të mos e lejoj që të marrë pjesë në kuvend. U shpjegua gjërë edhe gjatë, veshve që zdigjojnë dhe syve që shikojnë, ata vazhduan në të tyren, ne do të vazhdojmë betejën tonë, edhe njëherë, edhe praktikat e Strasburgut, edhe të gjithë argumentimin që ne bëm, nuk arriti do të gjykata të konkludonte. Si që dini, këta kanë hyrë në këtë, do të thënë, pa ndryshuar porosia e Ramës, nuk ndryshon vendimi kësaj gjykate. Faleminderit.